Fillim javën e ardhshme nis shpërndarje e vaksinave anti-Covid nga kompania Pfizer. Lajmin e dha vetë kryeministri Edi Rama gjatë një bashkëbisedimi me qytetarë në Korçë, ku pohoi gjithashtu se kompania kishte frenuar prodhimin, sipas asaj qeveria ka studiuar edhe skenaret për vaksinimin e popullsisë. Kemi një kontratë me Pfizerin për 500.000 doza e rinovueshme. Do duhet kishin ardhur 10.000 me diçka doza të para në fund janarit, për shkak se asne nuk bëjmë përjashtim nga e përgjithshmja dhe njësoj si me tjerët Pfizer i bëri një spostim në kohë, nuk i patëm në kohë vaksina, por më mirë që t'ju them dhe s'besoj se po nxjerr këtu në sekret apo po prish punë që kemi marrë konfirmimin që do të filloj furnizimi nga Pfizeri ditën e hënë. Kur flet për ekonomin, Rama nuk ngurroi të shigjetonte Bashkimin Evropian, duke thënë se nuk ka pse Shqipëria të presë me vite të dalë me produktet e saj në Europë, ndërkohë që eksportet e vendit mund të shkojnë drejt lindjes. Ne nuk jemi detyruar në ndërkohë që të presim domosdoshmërisht tregun e Bashkimit Evropian, sepse ka tregje të tjera. Dhe është plotësisht e mundur që produktet tona të mishit të përpunuar të dalin në tregje që janë tregje shumë të mëdha në lindje, që nga Turqia në lindjen e mesme edhe deri tutje. I pyetur nëse vendi kërcënohet nga oligarkët, shefi ekzekutivit ripërsëriti se në Shqipëri nuk ka oligark, por kontributor në buxhetin e shtetit dhe se askush nuk ndikon në vendimarrje. Nuk ka në Shqipëri ndonjë që të më detyroj mua apo qeverin ton që të marrim vendimin që shkon në interes ti dhe në dëm të interesit publik. Më të pasurit, në Shqipëri, para se sa ne të vinim në qeveri, paguanin më pak taksa dhe fitonin më shumë. Flasim për ta, ose flitet për ta, duke se flitet për ta njerëz që janë se do personazhe dhe filmat realizmi socialist me kulak. Po në fakt, këta janë punëdhënësit më të mëdhej të Shqipërisë. Këta janë kontributor të drejtë për drejtë në buxhetin e shtetit, me taksat e mbledhura prej tyre, që sot janë shumë më tepër se ato që ishin para 7 viteve. Këta janë aktor të cilët në kushtet e Shqipërisë që qeverisim ne, thjesht dhe vetëm kanë kontribuar kur është fjala për projektet e partneritetit publik-privat, disa prej tyrese. Dhe nga ana tjetër, përfituesi është publiku në radhë parë. Teksa risulli në vëmendje politikën fiskale ndaj biznesit të vogël, kryeministri komentoi programin ekonomik të Partisë Demokratike, duke konsideruar kthimin e taksës së sheshtë, kërcënim për financat publike. Presim goxha rezultat nga zerimi i taksës së fitimit dhe zerimi të VSH-s për të gjitha bizneset që kanë një xhiro deri në $100,000 në vit, dhe nga zerimi i taksës së fitimit për të gjitha bizneset që kanë një xhiro deri në $140,000 në vit. Dhe është një mas që kërcënohet seriozisht nga ideja të kthehemi prapë tek taksa e shesh, po është një kërcënim që do mbetet në tentativë, sepse nuk diskutohet që nuk do t'i jepet mundësia atyre që ta vënë në jetë. Largimi të rinjve nga vendi nuk është fenomen që prek vetëm Shqipërinë, tha Rama. Të gjithë janë të lirë të vendosin vetë se ku do të punojnë. Ai tha se askush nuk ka shkopin magjik për të ndryshuar situatën brenda natës. Rama shtoi se mandati i tretë i qeverisë së Partisë Socialiste do ta ketë fokusin tek zhvillimi i ekonomisë.